Do diskutojmë për ekonominë, në radhë parë për ekonominë e shtresës më të dobët popullsisë sonë, ata që kanë më shumë probleme me mbarvajtjen e tyre ekonomike, me ilaçet që kanë nevojë të konsumojnë shumë më tepër, dhe pikërisht për të dhënat lidhur me pensionet dhe pensionistët. Pensionistët kanë një shans për të marë pensionin e tyre pa konsumuar atë tarifë që për shembull kur e marrin nga zyrat e postës, po, ta marrin në bank me një llogari që qeveria dhe banka. Po tani duhet të shkojnë dy herë në vit për shembull një pensionist që është 85 vjeç me shkop të shkojnë në bank të firmosi se duhet të jesh të firmosësh më duket atje një herë në 6 muaj. Po. Apo mund të bëhet online? Mendoj se me nënshkrim elektronik, në qoftë se arrjet, mund të bëhet mund të edhe online, në mënyrë që pensionisti që ti e përmende e bëra të pyetë se kanë dëgjuar shpesh, ëh, për të mos detyrohen të shkojnë fizikisht pranë në degës bankës. Po, duhet ta dim që kemi shumë pensionist. Sa pensionist kanë llogari bankare? Kemi me llogari bankare diku aty ke 200-220 mijë pensionist, kryesisht në qendrat kryesore ekonomike të vendit, pra në qytetet kryesore, ata e kanë hapur këtë llogari, kjo është një llogari bankare që është me kosto, në kuptimin si gjithë qytetarët e tjerë nga 18 vjeç e lartë, kanë të drejtë të hapin llogari bankare dhe e kanë hapur për qëllimet e tyre. Ali do paguajnë për shkak ata që e kanë hapur për qëllimet e tyre, do vazhdojnë të paguajnë ata pavarësisht këtij ligji. Kjo është mirë që të sqarohet dhe të falenderoj për këtë pyetje Nertili, sepse ata kanë të drejtë ta mbyllin llogarinë bankare. Po, që e kanë një lloj si të tjerët, pra me kushte tregtare, që paguajnë një fi pra çdo muaj që e përdorin dhe ta hapin një llogari me kosto zero, sepse janë pensionistë. Pra janë në le të themi atë statusin që ja u lejon ligji ta hapin me kosto tërësisht zero. Dhe njëkohësisht të kryen me këtë llogari të re të gjitha ato veprime që kryen edhe më përpara. Për shembull, ne e dimë që pensionisti e ka pak vështirë të marrë kredi në bankë, por mund ta përdori. Çfarë kursen shteti për shembull dhe çfarë fitojnë pensionistët nga kalimi, pra nga janë 497 mijë pensionist pa llogari bankare. Shteti tani nuk paguan më ato punëtorin e postës të japin rrokë që të shkoj të shpërndante pensionet apo nuk është vetëm të kemi përfitim në xhepin e pensionistit. Shteti do që pensionistin këtë kategori që ka qenë përgjithsisht e mënjanuar nga sistemi bankar ta fusi në sistem. Pse? Sepse përse jo, një pensionist me të ardhur deri diku të qëndrueshme që merr edhe para nga bitë e tij. Ka një pyetje tjetër se isha edhe një kredi. Se jam përgatitur shumë për këtë. Nevojë që për shembull, se kam folur me disa pensionistë sepse isha përgatitur për këtë. Shumë prej pensionistëve për shembull, parti e fola dhe bënin pyetje. Në bank ti ke qenë dhe ashtu. Në bankat tona për të shkuar për të bërë një gjë shumë të vogël, mund të vonosh dhe 40 minuta. A do ketë sportele të veçanta për pensionistë apo do mbaj radhën ai si post? Do ketë sportele të dedikuara, në kuptimin që në momentin që ai paraqitet, thot jam dhe kuptohet edhe nga mosha dhe të gjitha. Do ta bëjnë këtë bankat se mund të rri dhe 3 orë pensionistët. Kanë marr udhëzimet përkatëse nga banka jonë qendrore, edhe ligji e kërkon qartë. Në mënyrë specifike dhe eksplicite, pra të qartë që të kenë përparësin në momentin kur ofrohet shërbimi bankar. Janë 500.000? Janë 500.000, por nuk është se janë të gjithë në qytet, kemi me qindra mira edhe në zonat rurale. Kështu që edhe ata mund ta kenë të vështirë për të... Po ata që janë në zonat rurale, do të vjojnë ta marrin për shumë në pamundësi për të shkuar në qytet në një bank, do të ri pensionistët. Të falenderoj edhe për këtë pyetje Nertil, të jenë të qartë. Asgjë nuk ndryshon nga shërbimet që kanë marrë deri tani për marrjen e pensionit. Pra, posta njësoj do t'ja çojë në shtëpi. Por bëhet fjalë që edhe posta kur e çon kundrejt një fije, e çon kundrejt një shpenzimi për pensionistin. Këtë shteti me këtë ligj dhe banka jonë qendrore, Banka e Shqipërisë, po përpiqet t'ja mënjanoj. Në kuptimin që po ti je pensionist që ke dhe je në qytetet tona dhe shumica e pensionistëve, në çdo pikë ku ti ke bankomat, tasaj llogarie bankare, tasaj banke ku ti e ke hapur, mund mos e tërheqësh domosdoshmërisht pensionin e plot. E kuptoj. Se nganjëherë kur i ke të gjitha paratë dhe i harxhon më kolloj. Por dy herë në vit kjo nuk hiqet që pensionisti do shkojë të firmosin bank si kjo mund të realizohet përmes asaj që ti e përmendet me të drejtë në nënshkrimi elektronik. Nuk e di a funksionon, ndoshta dhe funksionon në nënshkrimin elektronik. Funksionon për sipërmarrësit. Kanë nënshkrimin elektronik, e rinovojnë. Ndoshta duhet të jetë që mos të paraqitet. E njëjta gjë mund të ofrohet me kosto zero, flasim edhe një herë, me kosto zero sepse nënshkrimi elektronik kushton. Kështu që këto duhet të jenë pikërisht në ato që quhen vendime për zbatimin e ligjit, për
të gjithë ata pensionistë që nuk e kanë mundësinë fizike të shkojnë të paraqiten fizikisht pranë një dege të bankës, është mirë që të funksionojë pikërisht shërbimi edhe njëherë theksoj. Me kosto zero i njohjes së firmosjes elektronike të pensionistëve. Çoçoli, kalojmë te grafika tjetër, edhe Eurostati ka thënë, po thuajse si gjithë bota edhe Shqipëria ka, le të themi, është përfshirë në atë të